Territori I Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me kthjellime dhe orë me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 19 gradë Celsius. Era do të ofrojë një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond në drejtimin jugor, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 7 deri në 18 gradë Celsius, Podujevë 4 deri në 16 gradë, Skënderaj 4 deri në 18 gradë Celsius, Pej 8 deri në 18 gradë, Prishtinë 7 deri në 17 gradë Celsius, Gjakovë 7 deri në 18 gradë, Maliqevë 8 deri në 18 gradë Celsius, Gjilan 6 deri në 17 gradë, Ferizaj 6 deri në 18 gradë Celsius, Kaçanik 7 deri në 16 gradë, Suharek 9 deri në 19 gradë, Prizren 10 deri në 17 gradë Celsius.